në kopa. Për mbytja me rënd ka goditur Venecian më shumë se 50 vjetë dhe tashme ka gjunjizuar qytetin historik në vendin fqinj. Venecia është gjunjizuar, u shpre kryetari bashkis në një postim në rjetet sociale. Bazilika e Shën Markut u përmbyt për herë të gjashtë në 1200 vjetë. Autoritetet lokale në qytetin e lagunës italiane kërkuan që të vendoset një gjendje jashtëzakonshme, pasi një moshuar mbeti vdekur gjatë përmbytjes. Ky person ende i pa identifikuar vdiq gjatë natës, teksa po përpiqej të vendoste pompat elektrike në shtëpinë e tij për t'i shpëtuar kështu përmbytjes, gjë që më pas ka rezultuar fatale për të moshuarin. Destinacioni turistik u godit nga një val jashtëzakonisht e lartë, e cila arriti kulmin në 187 cm. Ishte përmbytja më e madhe në Venecia që nga viti 1966, kur qyteti u godit nga batica deri në 194 cm, sipas statistikave këto të qeverisë. Brugnaro, gjatë një konference për shtyp për mediat, u shpresë rikonstruksioni pjesëve të dëmtuara, i vendeve dhe i shtëpive të prekura nga përmbytjet do të kushtoj qindra miliona euro dhe se ky dëm ishte tepër i madh. Francesco Moralia, patriarku i bazilikës Monsignor i Shën Markut, gjithashtu tha për gazetarët: "Unë kurrë nuk kam parë diçka si ajo që pash në sheshin e Shën Markut, kishte val sikur të ishim në plazh. Më shumë shi dhe era të forta pritet në ditët në vijim."